këtë vërtet? I bërtas, po që shjo. A shqiptore apo? Ja, italianko. Italianko. Pa e me këto he. Kom do anë. Me bërtit, bërtit e am me rrez ban. Ja, ja, së nuk sjeli. Nuk sjeli, ngra ju. Vëziti busa citit. A ja vlin me jetu në gurbet? Po valla, unë e kam qef këto me nejtë. Të regam, që të është problemi maj madhë që i kibu në herë njëtë? Që i kumu pletrat. Turrej me njerëz. Po, ma shumë turrej. Po, zotin, a ka pas në rast që në komunikacion, po shumë vështë ta kanë zonë rrugën dhe dole ki rrej. Po, jo vesh njerë, po shpesh. Po, që ta shkaj këm grej zhak, pëse pishmon, ku ta kanë lyp. Të kohit kina? Gilonit. Gilonit. Jeton jashtë, jeton kusur? Pa e me këto, hej. Kom të anë, a fol, jashtë shumë. Jashtë dhe zanë, a po të bënë nërëva zhe që gruja? Po, më bënë ka njerë. A të vitë bërtet? I bërtas, po, i kom pas një ojë, kom pas, vëz, në një. I e të sejo. O, që ishë të i bërtit. Të i bërtit. A kështë, aj, të i përshit pak, e paske pak shire, se i nërvast pak. E paske. Jumë qëtësu, jumë qëtësu. I qëtësu, pse, i kun ma problematik. O, vjetë për bëshin vetën. Vjetë për bëshin vetën. Kalëzëm, së dhe problemi maj madhë që i kibur në herë? Skot njeme. Skot njeme. Të kam me shqiptarë këni e dove që shirë që i kun, taman, jo taman po, i ke bërti, taman burë, që dojnë. Së më i ke me duru që i bërti që të ja? Jo, pa dikur shkaj. Dikur shkaj? A, rresh e kalëzëm. Ja, ja, jo. Halat kuftë. Me bërtit, bërtit e a me rrez banë. Ja, ja, së nuk sjeli. Nuk sjeli, ngra ju. Të regom. Fol. Ta është kjo gruja dytë. Kom dame. Që sa jemi to? Që 4 vjetë. Që 4 vjetë. Apo të ngan? Po, për ngan. Apo ka qare për ngu? Po, e ngaj edhe ngaj. Edhe ngaj, du më thonë, tash mas disa viteve, ka ke zbukt pak për dush. Për dush edhe dhe. Për të mingu e po ka njerë. Edhe mingu. Jo tash, ka njerë dhe pa ngu s'po bënë. Se po t'hypit qaf. Trega më shtetë, që so ku e jashtë? Këfire, jam që 30 vjetë jashtë, tani jom kanë, jom këthy apet. Om kanë këthy, tani jo është jom shku apet që zotë e qështu. Thonë, shtirë, me përnu, pa të qarë. Qa përnu në tje? Vëziti busa citit. Okej, citit? Po. Të regom, a ja vlin me jetu në gurbet? Po valla, une kam qef këtu me nejtë. Une ma shumë, une me pas kushtet pak, a i kem në kushtet, a mo... A pëtën, të pëtën qysh... Si atje, po. A, po. Se kisha, asë një mes sekund s'kisha nejtë atje. S'kisha nejtë atje. A menon e më këtë Kosovë? Po, ka të i komentë. Sa të baj bugjetin? Bugjetin? Po. Sa të në pas bugjet për marrët më këtu me jetu në Kosovë? Po kështë 1500 euro. Një rrugë me pas këtu? Po një më kam këtu me 1500 rrënë mirë. Rrënë mirë? I kom pas këtu. I ki pas këtu rrugë qaq? Qa ki punu këtu? Kom punu sen, po jam masis në Zvicër. Qishtu? Qishtu? Ka ku problematik? Oh, oh. Du me thonë edhe këtu në Kosovë ke po probleme? Te lashe? Ja, jo, ja, se shku. Ja, ja, unë kur i kom pa probleme, i kom pas 19 vjetë, e 24. A që tash ma 4 dhe i gati. A tash të ka pa probleme? Ja, jo. Të rega, që tash problemi maj madhë që i kibu në herë njëtë? Që i kumu pletrat. Letrat? Për që se senet vogla. Për turrej me njerëz. Po, ma shumë turrej, po. Ma shumë turrej. Tu ju dol pikerën, tu i ngrej zhag. Pa, zotin, a ka pas në rast që në komunikacion, për shumë vështë ta kanë zonë rrugën, dhe dole ki rrej. Po. Jo, vesh njerë, po shpesh. Shpesh? Po. Vesh të ta kanë zonë rrugën? Oh. Po që nga gjakë në zeta, shqiptohë. Oh, po, po, po. Qishtu për së bëngë. Unë e sati jam pishman. A je pishman? Po. Për këto sanë që ki po? Për shumë sanë po. Për do jo, se do janë me jetën, apë edhe në... Që shë thotë kjo fjallë? Vynë me të jeta, për me më mësu me jetën, amo do jam pishman po. Për do, a ka për nëjë sanë që si e pishman që ki po? Për nëjë problem që si ki po, që si e pishman? Që ta shkaj këm grej zhak, pëse pishman, ta kanë lyp. Ta kanë lyp? Po. A e reshe, a ka pas në reshe të ka rejti kush? Ja, më më rej vala shtire ko. Pse? Se, në të prëvoje. Në të prëvoje, ja? Po. Sa vete i kje rejnë herë mas shumë, që të prej herë tup. Dhe me thonë që pëthu i këm grej zhak? Po, ka një vetë dy, jëmë ka unë atë në kërë, se që të kush ka hinjë, a i kure ka po, që vartë më sjellë me për ju bëjt njënët, a i s'ka kuzohë po me dollë. Me dollë, i kërë dollë për kërë, t'ke vishë flokët me a po të shashtërisë. Ta në do kime dollë në ndër, jetë të fletë shumë ashtë mirë dhe stallën e furtë, halal. Të valë dhe. Të regom, ku? Veti që dhe. Veti e kloka? Së zgodzohë kërku që i më hinë kry. Ose shumë të ditë, asë këtu, asë atje, asë vijat bash. Mi regullua? Po. Ado i regullon vetë flam. Të regom, apo të ngucin femnat? Kër... Ma si italian kësë kuptoh kjo shqip. Edhe ngucin, edhe ngucin, ka një asë i sërë. Ja, mo jo. Mo jo. Ja. E
tasha po të ngucin më shumë, a po ngucin. Po të ngucin. Çka po thojnë amane? Kur jo s'ka më kanë më thonë veç kyre në kyre. Po. Apo xhelozon këta janë. Ja, ja, ja. Sa xheloza? Ja. Po çabi punën shumë. Sa bi punën? Ja. Ora era hat, era hat se edhe kjo kush ka më sa çka ta më bu. Me çfarë zvitron kjo? Po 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 po. Lashko. Respekt. Ej, Allahu të rubash. Ha dëshirë, kala mirë, respekt zonë të trut. Unë po tham tash po ta lloj intervistën. Emni, bab dhe nonë janë emnat shajt, emnat përveçshëm, emnat të mëdhej, edhe emnat që janë të paharrueshëm, edhe janë të pavdekshëm, mi pasdonë Zotë i ymer, për flasë për ata që janë gjallë, edhe 100 vjetë, prapë e kam vlerën e vetë, respektin e vetë, e kam dashurin e vetë, por mitan e kanë emnin bab, nonë, bab, janë të shajt, me një fjallë. Na si gjenerat e kaluar, gjithë mori kemi respektuën. Pasha, mendon që po respektohen prindit mjaftushëm? Nuk po respektohen mjaftushëm as pak, fare hiq, sidomos rinia sotit. Unë e shoh për shembull lëvizjet që lëvizin nëpër autobus. As që të përshëndet kush, e lesh që qohet dikush me ta liru venin. Edhe nona tjetër që është më e keqja, edhe në rrugë, sikur tash që je. Për shembull që unë kam parë një ditë në rast, një moshuri i rrotë fikt. Trit nuk sheshin me afro ndimin e parë. U dhët vjetër, moshës ti me shkurë dhe i dha ndimin e parë. Kështu që ata janë dhënë më shumë ti, mas interneti, mas telefoni, mas parazis, shka, mirë për nënë tjetër nuk janë të dhënën edhe në atë onën edukative. Onë edukative është baza kryesore. Edukaten filesore, bazike, e merë fëmijët e morë pe prindve. Edhe pe nënës edhe pe babës. A përdo se prindrët janë të eduku fëmijët mjaftushëm në kohën e sotit? Në kohën e fundit nuk janë të mjaftushëm të eduku. Edhe këta janë të ngarkuar për stepit, për shkak që janë marrëdhënie pune, janë të lodhur kur vinë nuk kanë mundësi për shemb të afrohen, nga të fëmijët vet, ose ti përgdhelin, e le të flasim diçka të jap ndonjë fjali ose diçka të edukojnë në atë frymën e pastë të tetës sinqert sa i përket onë. Personalisht, për çka i kishe kërku falje prindve tu? Unë personalisht i kisha kërku falë prindë që s'kum pasë mundësi në atë kohë, mi u dhonë lek ka pak, edhe mi shetit ka pak. Kanë qenë rëthona, kanë qenë kushtet e tila, që nuk kemi mujtë me adhën hakon. Prindë tonë, si nona dhe baba, edhe gjithë prindë tonë, kanë qenë heroj, edhe heroina. I kanë rezistu kohës, i kanë rezistu kushteve mjaftë trona, edhe kanë qenë situatë atjeshtë apo mustjeshtë, kanë qenë një situatë ekstreme. Gjithë shka ka qenë në atë formën e varfërisë. Ja, me mundën e vetë, me sakricën e vetë, gjithë shka. Së gjithë atë mirat e Zotit janë. Këtë të mira i ka kryu ke liri. Ke liri që në ka orë, nuk në ka dhonë kërkush, po e kemi fitu me gjakë dhe me sakrificën e gjithë dëshmorëve. Pra ndaj, liria ka hemen, aje ka hemen e përveshëm u që kë. Edhe me një fjarë rënoftë Kosova. Në fund me përfundue, kur povdhë shqiptarë nuk ka qeni pozicionur maj mirë. Me tanë natë mirat e Zotit, gjithë shka ka qenë. Falimderit shumë. Ska përse. Po që fatë dhe shëndet. Falimderit.